Pse? Ruhna prej tyne, ruhna. Pse? Kështu s'po dokesh i pa rujt. Edhe mjeku më ka thonë, jo tjera sene. He? Ma fort ma don gjelb se omël. I kur pe shohim qashtu, boll mërzi po m'vjen. E kur po votojnë tonë një gojë, si asi për referendum që votuan, ju thash, ja, unë kisha zemrën, ju thash unë. Mos me ngu shka, mos me bo shka ban hoxha. Jo, çka bon ai, hoxha folet e shumë mirë, po ka do që i marrin për gojë, ai tani ka thonë. Çka marrin gojë? A ju jeni? Adem Ramori. Adem, a, nga je Adem? Sharban. Kaj? Sharban, Gollak. Gollak. Çfarë e mire të ka qitë sot në Prishtinë? Po këtë Prishtinë në po, A në Prishtinë jeton, a? Mu po gati për Bajram. A të monon amëlzimi. A të monojnë amëlzimet, amëlzimi, a të monon me bakllava, sherbeti, tatlijashi. Hiç si ho, hiç s'kom qef, hiç. Seriozisht? E Jo. me hangër? Nuk guxoj. Pse? Ruhna prej tyne, ruhna. Pse? Kështu s'po dokesh i pa rujt. Edhe mjeku më ka thonë, jo tjera sene. He? Ma fort ma don gjelb se omël. Për i mena? Edhe ruhna, ruhna shumë. E me ta bo bakllavën me sherbet, jo po me sherbet krypës. Me kërku. Me presëll. U krye, po. Do me thënë, nga, pyetja jeme sot do shkja, a më ngoj mirë? Çka do të me pas një i moshum për me pa ma mirë? Ha? Menu e mirë? Çka do të me pas për me pa ma mirë? Po, po mi sheh syzat. Syzat po, po. A po thu kështu? Para syzat, çka do të me pas? I moshumi. Kjo gjë e mirë. A thonë që pleqt janë si kamerat, në Gjermani o fjalë. Netën me pas, me dal. Po, po çka do të me pas? Netën me ata na. Me jo, jam pa mend. Mos me fol shumë. I mshan murit me krye. Mos me fol shumë se na pleqt krejt gjuhën na shkon. E vërtetë, takotin gjuhën. Ti me gojë nuk me gojë fol. Unë kisha thon, me çka do të me pas plaki për me rujt trupin, me pas gojën e mshelt. A bede se goja ta ban. A sy qysh do të më ka një plak për me pa ma mirë. Çka do të me pas? A e din? Unë të kallzova. A të kallzoj çka do të me pas? Sytë do të Po sytë do të me pas. Se pleqt vallahi pi mshelin sytë ka një herë. Pi mshelin sytë e politika, pi mshelin sytë e dasma, pi mshelin sytë e familja. Na më përgjin politika, na? Po juve, përvoja ju ka bë ma Po ata din ma shumë se na ata. Na ve pi theu, mashallah. Do me i pa mirë, po kur pe shoh vëlla keq boll mërzi për na vjen. A pi mshel, a i ke mshel, a ka ndodh naj rast që i ke mshel syt e ke thon as mos njifsha, as mos pafsha. A pave s'pava, a neve s'njeva. A ke thon naj herë? Po, kum thon qështu mos u pafsha në me, kur po përlahen në parlament se na ata me mësu nuk mujnë, po ata tonë me shkollë janë. Po s'mujnë me thonë, tash që s'kena shkollë, këty në herë kanë dhonë gisht, edhe që ato mes veti nuk janë kacafit mes veti, kur pe shohim qashtu, boll mërzi po m'vjen. E kur po votojnë tonë një gojë, si asi për referendum që votuan, ju thash, ja, unë kisha zemrën, ju thash unë. A i thave? Ai po, veç i pajsh, as kundroj. A kur po hahen, kur po shtyhen qashtu. I thave? Po kacafyten. Mos u pafsha. Po thom, qështu mos u pafsha. Po dhe... Ta ha zemrën. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë njerëzve? Ata që s'din, ata që din, e se kallxojnë dijen e vet, e ata që e majnë dijen e vet veç për veti, i hang dreqi që ata që s'po din me na kallxu. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë? Plaki din, ma mirë. Marë është, Në shi shkollë s'kan pleq, po përvoj kanë. Marë e mirë çka din si hoxha, si mësuesi, si profesori me sfaq në popull, për me lanë diçka si vepër, nihet ajo. Jo me majnë mshelt, i blloku me konë mbyllt. E vërtet. Miro me ia dhon një mësim dikujna. E vërtet. Me ia dhon një shembull dikujna. A thonë, një vepër të mirë. A thonë te na kanë thonë, hoxha është mësues i dijes. Po, a thonë kur mos ban shka ban hoxha e kur e ban shka thot hoxha. Ai ka thonë mos më ngo mu, por ngo fjalët e Zotit, kish qashtu i bjen ajo. A, Po dhe qashtu. që të aspekt e ka pas, a? Qashtu ka pas, qashtu. Unë e kujtova pari çfarë efekti ka pas Jo. kjo, se thësha, mos me ngu shka, mos me bo shka ban hoxha. Jo, çka bon ai hoxha folet e shumë mirë, po ka do që i marrin për gojë, ai tani ka thonë. Çka marrin gojë? Ai ka thonë tani ngoj fjalët që pe lexoj të Kuranit. E jo nashta çka boj unë, e di. Ah, Se, hoxha një lloj mësues jo. Po, një fjalë e Kuranit i ka 72 mana, 72 fjalë i ka veç një fjalë, e nëse pi një fjale, munesh me nxjerr 72 fjalë, munesh me bë kuptimin dhe shqiptimin dhe interpretimin e saj në 72 mënyra. Dhe ti edhe hoxhë të ki pra. Jo, s'jam hoxhë. Po të qam bëtë. Ata zemrën, t'rujt Zoti, që e një, e kalofsh qysh ma s'mirti. Ky veç se me mes, këto asnjë gazetar ky nuk flet. E jo, ta zemrën tyje. O vallahi ga, hajde ka. Sebep teje. Sebep teje. O vallahi ga, vallahi, sebep teje, vallahi edhe unë ty du ma shumë. E di se këto kam shoq. Seriozisht? Se ky në tjerë gazetar nuk flet. Për i men. Jo ty be. Ai po e rujt Zoti se boll mirë ka fol. Ka fol mirë. Po vallahi, shyqyr që erdhe dhe ti e të pash, se vallahi edhe ti je shumë i mirë. O ta ha zemrën ta ha. Po kalon mirë. He, ju rujt Zoti, ja. E jo të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Kosova Info ju informon për gjithë gjë. Aty ku e bukura ka një emër, ai emër na na. Kosova Info.